أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Hadithin e radhës për haditheve të tauhidit, kemi sot një hadith vërtet madhështor, të cilin na e transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu an, se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam është pyetur dhe i është thënë: ja Rasul Allah, man as'adu an-nasi bi shafa'atika yawm al-qiyamah. O i dërguari Allahut, kush është njeriu i cili do t'i gëzohet më së shumti ndërmjetësimit tënd në ditën e kiametit? Pra kush është njeriu i cili e meriton më së shumti ndërmjetësimin tënd ditën e kiametit? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: as'adu an-nasi bi shafa'ati yawm al-qiyamati man qala la ilaha illa Allahu khalisan min qalbihi aw nafsi. Njeriu që do t'i gëzohet më së shumti shafatit ndërmjetësimit tim në ditën e kiametit është ai i cili thot la ilaha illa Allah sincerisht nga zemra apo nga shpirti i tij, transmeton Imam Buhariu. Fjala e shafa'a, vëllazër, në kuptimin gjuhësor do thotë është çifti apo e kundërta e tekut. Ndërsa në kuptimin terminologjik fetar është ndërhyrja, ndërmjetësimi për dikë tjetër në mënyrë që t'i sjellësh dobi apo t'ia largosh ndonjë dëm. Ndërmjetësimi, vëllezër, ndahet në dy grupe kryesore, do thot në fen ton ndahet në dy grupe kryesore. E kemi shefaatun shërijetun thabite, ndërmjetësimin fetar që është i pohuar, do thot, nga ajetet e Kur'anit dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe e kemi llojin e dytë, e kemi shefaatin i cili është shirk dhe që mohohet në Kur'an dhe në Sunet. Sa i përket ndërmjetësimit fetar që pohohet me anë të teksteve fetare, i cili do të ndodhë pra në ditën e kiametit me të gjitha llojet e tij, për këtë ndërmjetësim argumentet nga Kur'ani dhe Suneti janë të shumta dhe të lloj-llojshme. E po ashtu e kemi argument edhe ijman apo konsensusin e dietarëve islam. Ibn Taymija, Allahu mëshiroft, thot: hadithet e shefatit thot janë të shumta dhe mutawatira, do të në gradën më të lartë të besueshmërisë. Disa prej tyre thot transmetohen në Buhari dhe në Muslim, e disa në Sunene, e disa në Musnede. Çështja tjetër sa i përket shefatit të pohuar në ditën e kiametit është se ky shefat në ditën e kiametit është disa llojesh, dhe disa prej këtyre llojeve, vëllezër, veçohen vetëm me profetin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E disa lloje të tjera, në disa lloje të tjera janë pjesëmarrës edhe të tjerët përveç tij. Mirë, cilat janë ato lloje me të cilat veçohet vetëm pejgamberi ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Lloji i parë, vëllazër, është ash-shafa'atul udhma, është ndërmjetësimi më i madh, ndërmjetësimi më madhështor. Cili është këndërmjetësim? Është ndërmjetësimi me të cilën veqohet vetëm pejgamberi ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në mesin e gjithë pejgamberëve tjerë dhe gjithta krijesave tjera. Kjo ndodh kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndërmjetëson tek Allahu Teala në mënyrë që Allahu t'ia filloj ditën së gjykimit dhe gjykimin mes krijesave të tij, pra në ditën e kiametit. Dhe kjo është ndërmjetësimi më madhështor dhe është el meqamul mahmud, është pozita e lavdruar, pozita e lavdruar e lartë për të cilën do ta lavdrojnë të parët dhe të mbramët profetin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jalla në Kur'an thot: "Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." Thot Zoti yt, ty o Muhammed, do të të ngrit në një pozitë, në një vend të lavdishëm. Dhe ky pikërisht është shpjeguar, do të thotë ky ndërmjetësimi
që të të bëj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të filluar gjykimi mes njerëzve. Tabiini i njohur, Qatada ibn Diama, et na transmeton konsensusin e muslimanve lidhur me atë se el maqamul mahmud, pra pozita e lartë, e lavdruar, e lavdishme, është ky lloj i ndërmjetësimit i profetit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Lloj dytë prej llojeve të shefatit ndërmjetësimit me të cilat veçohet pejgamberi ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është ndërmjetësimi i tij për banorët e xhenetit që ata të hyjnë në xhenet. Transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Anas ibn Maliku radhiyallahu an se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë ati babal jannati yawm al-qiyamati fa astaftihu. Unë thot do të arrij tek dera, tek porta e xhenetit në ditën e Kiametit dhe thot do të kërkoj leje që të më hapet dera. Fe jekulu l'khazinu men enta, roja i gjenetit thot me pyet kush jeti, fe jekulu Muhammedun, unë them, unë jam Muhammed. Fe jekul, bike umirtu la eftahu li ahedin qable, o thot jam urdruar që të mos ja hap derën, mos ja hapi derën askujt para teje. Lloji i tretë me cilin veçohet pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam është ndërmjetësimi i tij për umetin e tij që të hyjë në xhenet nga porta e djathtë e tij, do thot ai grupi njerëzve të cilët nuk do të japin llogari fare. Është hadith i gjatë dhe përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam siç transmeton Buhariu dhe Muslimi, thot fa yuqalu ya Muhammad, do të më thuhet o Muhammad, adkhili al-jannata min ummatika man la hisaba alayhi min al-bab al-ayman min abwab al-janna. O Muhammad, futi në xhenet ata pjesëtar të umetit tënd, të cilët nuk do të merren fare në llogari nga porta e djathtë prej portave të xhenetit. Lloj katërt për ndërmjetësimeve me cilat do të veçohet pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam ditën e gjykimit është ndërmjetësimi i tij për agjën e tij Ebu Talibin, i cili ka vdekur se jo besimtar, pra ndërmjetëson për agjën e tij Ebu Talibin që ti lehtësohet dënimi në zjarrin e xhehenemit. Transmeton Ebu Said al-Khudri radhiyallahu an se ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kur ju ka përmend në praninë e tij agja i tij. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyam. Po shpresoj se do t'i bëj dobi shafa'atin ndërmjetësimi im në ditën e Kiametit. Fa yuj'alu fi dahdahin min an-nar. Dhe ai do të vendoset, do të pejgamberi sa më kur thë shpresoj, kjo është edhe Allahu do të thotë pejgamberi sa më kur thon la'alla në Kur'an dhe në Sunet, kjo na jep diçka që patjetër do të ndodh. Thot fa yuj'alu fi dahdahin min an-nar. Dhe ai do të vendoset në një vend të zjarrit të xhehenamit, do thotë jo shumë thell, yablughu ka'bayhi, ku zjarri thot do të arrij deri tek nyjet e këmbës. Yaghli minhu dimaghuhu, mir po nga ky zjarr do t'i vlojnë trurët. Nga ky zjarr do t'i vlojnë trurët, transmeton Buhariu dhe Muslimi. Lloj pest me të cilën veçohet pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam është ndërmjetësimi i tij sallallahu alaihi wasallam për t'u ngrit gradat banorëve të xhenetit. Për t'u ngrit gradat banorëve të xhenetit. Ktu i kemi dy mendime, do thotë dietarëve. Një mendim që shumica e dietarëve e përkrahin këtë mendim, do thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të ndërmjetësoj për banorët e xhenetit në mënyrë që Allahu të angrit ende më tepër gradat në xhenet. Dhe thanë se ky është i veçantë vetëm për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ndërsa mendimi i dytë është se ky lloj nuk veçohet, ky lloj ndërmjetësimit me të nuk veçohet vetëm pejgamberi ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, mirë po janë pjesëmarrës edhe pejgamberët e tjerë, edhe engjëjt, edhe njerëz të mirë e kështu me radhë. Mirë po, thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është ai i cili i prin, është i pari që i prin këtij ndërmjetësimi.
Përta e kemi si argument hadithin që në transmiton Imam Muslimi nga Ummu Seleme, nana besimtarve, se kur ka vdek Ebu Seleme, bashkëshorti i saj pra, i dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam, është lutë për ta dhe ka thanë, Allahumma ghfirli Ebi Seleme, o Allah, fale Ebu Selemen, warfa darajat e hu fil mahdiyin, dhe ngriti gradat e ti, në gjenet do thot në mesin atyre që janë të uzuar, wa khlufhu fi aqibihi fil ghabirin, dhe zëvënsoje atë në pasarësit e ti, do thot ruja pasarësit e ti që i kalën prapa, ruja pasurin e ti e kështu më radhë, wa gëthir lena wa lehu ja rubbel alemin, na fal neve dhe atë o zoti botve, wa fsah lehu fi qabrihi, zgjeroja ati varin, wa nëwir lehu fihi dhe ndryqoja varin. Lloji 6 është ndërmjetësimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për mëkatarët e mëdhenj të umetit të tij. Ndërmjetësimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për gjunaqtarët, mëkatarët e mëdhenj të umetit të tij, mirëpo vëllazër, ky lloj ndërmjetësimit nuk është i veçantë vetëm për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirëpo siç tha më herët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ai që i prin këtij lloj ndërmjetësimi, është ai i cili i prin këtij lloji të ndërmjetësimit. Sa i përket këtij ndërmjetësimi, këtij lloji të ndërmjetësimit, këtu kemi ijma, konsensus në mesin e ehlusunetit dhe xhamatit dhe nuk e ka mohuar askush këtë lloj të ndërmjetësimit përveç havarijve, grupi devijuar do thotë, ata që i shpallin musliman se jo besimtar për shkak të gjunaheve të mëdha, pra përveç havarijve dhe mu'tezileve. Ibn Taymija, Allahu mëshiroft, thotë ittafaqa ahlu sunnati wal jamaa annahu yashfa'u fi ahli al kaba'ir. Ahlu sunnati dhe jamaati thot janë unanim në atë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të ndërmjetësoj për gjunaqtarët e mëdhej në ditën e Kiametit. Por ta kemi argumente të shumta, mesin e tyre është hadithi që transmeton Buhariu nga Imran ibn Husajn radhiyallahu an se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë يخرج قوم من النار بشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم فيدخلون الجنة. Do të dalin nga zjarri njerëz, grupe njerëzish me ndërmjetësimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, fiyadkhulun al-janna, dhe do të hyjnë në xhennet. Yusammun al-jahannamiyun. Banorët e xhenetit këta njerëz i quajnë xhehnemli. Do të ju jetë ky lloj epiteti, mirë po më vonë ka ardhur transmetime se këta e lusin Allahun dhe Allahu u alargon këtë emër. Po ashtu transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Sa'id el-Khudri radhiyallahu an, që është një hadith i gjatë, mirë po aty përmendet se feyashfa'u an-nabiyuna wal mala'ikatu wal mu'minun, do të ndërmjetësojnë pejgamberët, do të ndërmjetësojnë engjëjt dhe do të ndërmjetësojnë besimtarët. Feyaqulu al-jabbaru, pastaj Allahu i madhërisëm thot bëkjet shëfaati, kam betur vetëm ndërmjetësimi im. Fejak bidhu kabdhaten minën nar, dhe e merë një grusht nga zjari i gjehnemit, dhe thot i kapat të njerëzit që janë zjarin e gjehnemit, fejuk rigju akuamen kadim të hishu, dhe inzjer nga zjari njerëzit të cilët janë bërë shkrumb e hi, dhe thot janë bërë sikur fëngjili të zi. E kemi edhe një lloj të shefatit vëzën lidhur me pohimin e cilit ka mos pajtime në mesin e dietarëve për shkak të ndryshimit të teksteve fetare që janë transmetuar lidhur me të. E ky ndërmjetësim është ndërmjetësimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ata njerëz musliman që e meritojnë me hin zjarr xhehenamit, mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndërmjetëson te Allahu që mos me i fut fare në zjarrin e xhehenamit. Kjo është mendimi i shumicës së dietarëve. Pra shumica e dietarëve e përkrahin se ky ndërmjetësim do të ndodhë në ditën e gjykimit. Në ditën e gjykimit. Kjo është edhe mendimi pra të cilin e ka pohu Prerazi dhe bindë shumë edhe Ibn Tejmije dhe nxënësi i tij Ibn Kathiri në librin e tij An-Nihaya. E po ashtu këtë mendim e ka edhe dietari i madh El-Qadhi Iyadh, pastaj Imam Nawawi, e po ashtu edhe Ibn Hajeri
libra në ti fethu l-bari. Dërsa i bën kaimi, Allah më shirof thot, sa i përket thot këti lojit të ndërmjetësime thot, ende nuk kam hasëm në ndonjë hadith i cili aludon për të, mirë po thot, shumica haditheve janë të qarta dhe të drejt për drejta se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të ndërmjetësoj për ata pasues të tauhidit që kanë pasë gjunahat të mëdha. Mirë po thot, kjo do ndodhë pasi që ata të futën e zjarë, jo para se të hynë e zjarë. Dërsa sa i përket që ai do të ndërmjetësoj për ta para se ata të hynë e zjarë, në mënyrë që ata të mos hynë e zjarë, thot ende nuk kam gjetur ndonjë argument lidhur me këtë. Thot Ibn Kaimi, Allah mëshiroft, është ndalë në këtë meselë dhe nuk ka dhënë ndonjë mendim, dhe thamë se shumica dietarëve kanë mendimin se ky ndërmjetësim do të ndodhë. Mirë, cilat janë kushtet vëzër të cilat duhet të plotësohen në mënyrë që njeriu ta meritojë ndërmjetësimin në ditën e gjykimit? Kushti i parë është tauhidi. Do thonë ndërmjetësimi i bën dobi vetëm i thtarëve të tauhidit, vetëm ata që kanë adhuruar Allahun pa i bërë shirk. Dhe kjo sipas konsensusit të ehlusunetit dhe xhamatit. Argument për këtë është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku përmend në një hadith e përmend se secili pejgamber e ka pas një lutje të përgjigjur, do të thotë që Allahu patjetër do t'i përgjigjet në të, ka pas garantuar me të Allah. Dhe thotë secili pejgamber thotë e ka përshpejtuar lutjen e tij në këtë botë. Dërsa shikone mëshirën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe brengosin e tij për mua dhe për ty. Që thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shikone do të qëfar njeri u madhështor, qëfar njeri u mëshirë shumë me muslimane, thëtë inni khtëbë të da'veti, shëthaëten li ummeti jo me l'kijame. Ndërsa on thëtë, e ka mërujt lutjen time në mënyrë që më në përmjetësaj të ndërmjetësaj të ka Allahu për umetin tim në ditën e kiametit. Fe hi e na iletun insha Allah, dhe ai ndërmjetësim do ta prek secilin me lejen e Allahut, men mate min ummeti la yushriku billahi shay'a. Ai i cili vdes nga umeti im pa i bërë shirk Allahut asgjë. Por kushdo që vdes prej umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pa i bërë shirk Allahut, do ta arrijë kë ndërmjetësim i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymi Allah mëshiroft thot, la yantafi'u bi shafa'atihi illa ahlu at-tauhid al-mu'minun dun ahli ash-shirk. Vetëm se pasues të tauhidit besimtar të mirëfill do të ken dobi nga ndërmjetësimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e jo i thtarët e shirkut. Ky ke kushti i parë, vëllazë. Kushti i dytë është që Allahu t'i jep leje ndërmjetësuesit në mënyrë që ai të ndërmjetësojë. Të gjithë e lezojmë ajetul kursin, të sfidohen, ku Allah u thot, men dhe ledhi jeshfa'u indahu illa bi idhni. Kush është aj i cili guzon, kush është aj i cili ndërmjetëson të Allahu palejen e ti, palejen e Allah, pra përgjigja as kush. Po ashtu Allah u thot, wa kem min melekin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a, illa min ba'di ajja dhen Allahu li me jesha'u e rda. Sa e sa engjuj ka në qjej, thët Allahu, ndërmjetësimi i të cilve nuk bën dobi asgjë, përveç pasi që Allahu të jep leje për atë që ai dëshiron dhe është i kënaqur me atë njeri. Ibn Kathiri, Allah më shërof thët, kjo thët të regon për madhështinë, për madhërin e Allahut Azza wa Jall, do thot as kushtot nuk guxon të ndërmjetësoj për askën në ditën e kiametit, veç se pasi që Allahu të jep leje që të ndërmjetësohet, subhanahu wa ta'ala. Kushti i tretë, vëllezër, është që Allahu të jetë i kënaqur me atë person për të cilën kërkohet ndërmjetësimi. Shka këtë fjallës e ti, ku Allah u thëtë, wala e shpe'une illa limenir të dha, dhe ata nuk do të ndërmjetësojnë, vetë se për atë me të cilin Allahu është i knasur. Ibn Kaimi, Allah më shërof thëtë, këto janë tri parime, tri themele, tri bazamente, të cilat
eç rënjosin pamën e shirkut nga zemra e ati thët që ndalit dhe mëndon thellë rëth tyre. Thët la shëfaat e illa bi idhni, nuk ka ndërmjetësim pa leje në Allah. Dhe Allah thët nuk jep leje veç se për atë me fjalet dhe veprat e cilit është i knasur. Dhe Allah thët është i knasur vetëm me ato fjalë dhe veprat e cilat përmbajnë të uhid dhe pasim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte dhe me tani sa i përket lloj të pohuar të shëfatit në ditën e kiametit. Lloj dytë të shëfatit është shëfati ndërmjetësimi i mohuar i cili përmban shirk. Çfarë është ky shëfat? Është ai i cili kërkohet nga dikush tjetër përveç Allahut, lidhur me ato gjëra që ka mundësi t'i veprojë vetëm Allahu azza wa jall. Është quajtur shëfat i mohuar nga që e mohon Kur'ani dhe e mohon suneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu në Kur'an thot, wa ya'buduna min duni Allahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Ata thot paganët, mushrikët adhurojnë në vend të Allahut gjëra që as nuk ju sjellin dëm e as dobi. Dhe ata thonë, këta janë ndërmjetësit tanë tek Allahu. Allahu ju përgjigjet ju thotë, Kull, e të nebbi unë Allahe bima la ja'lemu fi samawati wa la fi l'ab, thuaj, apo i tregoni Allahu gjërat të cilat ai nuk i di, që janë në qiej e që janë në tokë, subhanahu wa ta'ala amma ju shrikun, i lavdruar dhe i lartësuar është ai nga ajo që ata ja veshin dhe do të t'ja veshin prej idhujve, prej ortakve dhe prej shiu. Djetari madhi Ibn Sa'di, Allah më shirov duke sharu këtë ajet thot, të regon thot se ata njerëz i adhuronin këta ndërmjetës në mënyrë që t'i afrojnë të Allahu, dhe ata të ndërmjetësojnë për ta të kallahu. Mirë po thot kjo fjalë është nga vetë vetja atyre, e kanë shpikur dhe e kanë triluar nga vetja. Për këtë arsye, Allahu Ta'ala duke u azhvlerësuar dhe azhgjësuar këtë fjalë tha, e të nebbi unë Allahe bima la ja'lemu fi samawati wa la fi l'ard, thuaj apo i tregoni Allahot se qka ka në qej dhe në tokë, e ai nuk po e ditë ka, do thot, kuptimi fjalëve se Allahu Ta'ala është ai cili di çdo gjë, është ai cili me dijen e vetë ka rrethuar çdo gjë, dhe di çdo gjë që gjendet në qej dhe në tokë, ndërkohë që ai u ka treguar juve se nuk ka ortak, nuk ka ortak dhe nuk ka të adhuruar tjetër zbashku me të subhanahu wa ta'ala. Mirë, prej dyshimeve të paganëve lidhur me pohimin e shefatit i cili përmban shirk është ajo që përmban edhe Sheikhul Islam Hoxha Islam Ibn Taymiyye, Allahu mëshiroj, kur thotë se paganët, thotë kuptimi i fjalëve të tij, thotë paganët merrnin thotë ndërmjetës mes tyre dhe Allahut, ndërmjetës siç janë engjëjt, pejgamberët, njerëz të mirë, pastaj thotë u japnin forma, idhuj, statuja, piktura, ikona dhe nëpërmjet tyre kërkonin ndërmjetësim te Allahu dhe thoshin këta janë krijesa të veçanta të Allahut, do thotë kanë pozitë të veçanta të Allahu, andaj ne po afrohemi të Allahu nëpërmjet lutjes së tyre dhe adhurimit ndaj tyre në mënyrë që këta pastaj të ndërmjetësojnë për ne te Allahu. Duke do thotë kështu e krahasuar Allahun, duke ngjasuar me mbretrit e kësaj bote, siç dihet do thotë zakonisht tek mbretrit njeriu nuk mundet me hy në mënyrë direkte, mirë po duhet të ndërmjetësoj të ta nëpërmjet asaj elitës, njerëzve të veçantë që e rrethojnë mbretin. Pastaj mbreti ndodh që edhe ndërmjetëson për ndonjërin, e pranon ndërmjetësimin për ndonjërin prej tyre dhe ndodh që këtë e bën edhe nga frika apo ndodh që e bën edhe me vetë dëshirë. Do thot e kanë ngjasu Allahun me krijesa. Mirë po Allahu Ta'ala e ka mohu këtë lloj ndërmjetësimi dhe ka thënë men dhe ledhi jeshfa'u indahu illa bi idhni. Kush është ai i cili guzon të ndërmjetësoj tek ai pa lejen e ti. Po është edhe ajeti që përmendum, wa kem min melekin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'a, sa e sa engjë i ka në qiej, të cilë ndërmjetësimi të cilëve nuk sjell asnjë dobi,
përveç pasi që Allahu të jap leje për atë që do dhe është i kënaqur me fjalët dhe veprat e tij. Po ashtu prej përgjigjeve ndaj këtij dyshimi vëllazër është se kjo ndodh tek krijesa, tek mbretërit e kësaj bote, ky lloj ndërmjetësimi. Dhe Allahu pra nuk krahasohet me krijesat e tij. Dhe në Kur'an e lexojmë haptazi qartazi ajetin ku Allahu thot: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an." E kur ty o Muhammed të pyesin robrit e mi për mua, thuaju un jam afër. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Unë i përgjigjem lutësit kur ai kërkon dhe me lut mua me diçka. Një pikë tjetër e rëndësishme vëllazër është drejt kësaj teme, se shumë prej njerëzve sot muslimanëve do të masës së thjesht e përdorin shprehjen shefat në kuptimin e tevesulit, në kuptimin e tevesulit. Dhe kjo ndodh për disa arsye që nuk do t'i përmendim sot këtu, mirë po, do t'a përmendim atë se çfarë është dallimi, do të thotë çfarë është kuptimi i tevesulit. Fjala tawassul, tawassuli vëllazër në kuptimin gjuhësor është kur njeriu afrohet tek dikush. Ndërsa në kuptimin terminologjik apo fetar është kur lutësi apo adhuruesi i Allahut gjatë lutjes së tij përmend diçka me anë të cilës shpreson që ajo bëhet shkak që Allahu t'ja pranojë më shumë lutjen. Pra tawassuli është lloj afrimi, rrugë, metode e cila të afron tek Allahu. Dhe tevesuli vëllazër është tri llojesh. Është kur njeriu afrohet te Allahu, kërkon afrim te Allahu nëpërmjet emrave dhe cilësive të tij. Allahu thot walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allahu i përkasin emrat më të bukur, andaj luteni atë nëpërmjet tyre. Pra, thu ja Allah, o Allah, ja Hayyu ja Qayyum, edhe pasaj e lut Allahun në përmjet këtyre emrave të bukur të ti. Afrohesh të Allahu duke i përmend këta emra të bukur të ti dhe kërkon prej Allahu në përmjet këtyre emrave dhe cilësive të ti madhështore. Lloji i dytë i tevesulit është kur njeriu kërkon afrim të Allahu në përmjet veprave të ti të mira që i ka kry më herët, apo që i ka tani duke i kryer. Allahu përmend këta në Kur'an, kur i përmend besimtarët, thot, alladhina yaquluna rabbana innana amanna. Ata të cilët thon, o Zotë yn, me të vërtet ne kemi besuar, faghfir lana dhunubana, andaj na i fal gjunahet tona, wa qina adhaban nar, dhe na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Pra po e vrim këtë ajet të surës Ali Imran, se këta njerëz besimtarët pra po kërkojnë afrim të Allahu, të vesul, në përmjet besimit të tyre. Dhe pa dyshim që besimi i vëllezër është vepër e mirë. Po ashtu e kemi rastin që në hadithin që transmeton Ibn Umeri, të Bukhariu dhe Muslimi përmendet hadithi transmeton nga Ibn Umeri, radiallahu anhuma, lidhur me tre personat të cilët ishin futur në një shpel gjatë udhëtimit të tyre dhe pasaj hyrje në asaj shpele e kishte blokuar një guri i madhë dhe nuk kishin mundësi të dilin nga shpela. Pastaj njëri tjetri i than, shikoni mirë dhe zgjidhni veprat që i keni kryer sinqerisht vetëm për Allahun dhe pastaj luteni Allahun nëpërmjet tyre me shpresë që Allahu ta largoj këtë guri prej nesh. E dini do të thot hadithin e gjatë, secili prej tyre pastaj e ka lut Allahun dhe sa herë është lut njëri, është largu pak guri, pastaj tjetri, pastaj i treti dhe është largu guri në tërësi, është rrokullis dhe pastaj kanë dalë dhe kanë ecë jashtë. Lloji i tretë i tevesulit vëllazër është kur njeriu kërkon afrim të Allahu nëpërmjet lutjes së një njeriu të mirë. Nëpërmjet lutjes së një njeriu për të cilin shpreson të Allahu se është njeri i mirë. Për shembull, ndonjë njeri goditen nga një problem i madh, vështërsi e madhe dhe shkon te një vëlla i tij musliman që është njeri i mirë, besimtar i devotshëm, dhe thot lutë Allahun për mu të më largoj këtë gjendje të rëndë.
e kemi rastin e ati beduinit në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur është zgjat thatësia dhe kanë mungu të rreshurat e shiut, dhe ka ardhur gjithsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë duke mbajt hutbën e xhumas, dhe ju ka anku do thot për pasoja që i ka shkaktu thatësia, dhe i ka thënë fed'ullaha yughithuna, andaj lutë Allahun na lëshoj shi. Në atë moment pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ngrit duart dhe ka thënë Allahumma sqina, Allahumma sqina, Allahumma sqina, o Allah na lësho shi 3 herë, dhe më një herë do thot kanë filluar janë të burrat, edhe ka ra shi deri në xhuman e radhës, nuk është nal shi u fare dhe nuk kanë parë rreze të diellë. Këto ishin pra tri llojet të tevesulit të lejuar. E kemi tevesulin e ndaluar, që është tevesuli i cili përmban bidat. Për shembull, kur njeriu afrohet te Allahu nëpërmjet qenjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo nëpërmjet pozitës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, thot në lutjen e tij, o Allah, për hatër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam falem. O Allah, për hatër të pozitës së evlijave, njerëzve të mirë, për hatër të filanit, pozitës që ata e kanë të ti, falem mu. Apo thot, o Allah, për hir apo për hatër të pozitës e qabës tënde, falem, e kështu me radhë, apo kërkon diçka. Kjo vëllazër është bidat, kjo është bidat. Dhe është rrugë e cila gradualisht mundet me qu njeri unë deri në shirkë të madhë. Pra është bidat dhe zërgje shpikur, sepse një lutje e tilë nuk është transmitu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e as nga shokët e ti. Dhe as nga shokët e ti. Madje, edhe djetartë Hanefi në librat e tyre e pohojnë një gjëtë e tilë, se do thot një gjëtë e tilë, një lutje në formë të tilë është haram. Është haram. Mirë, qëfar është ajo që i shtyn njerëzit të bëjnë këtë lloj të vesulit të ndaluar dhe të bëjnë këtë lloj bidati? Padyshim që janë disa dyshime me anë të cilave ata e lejojnë apo ja lejojnë vetës një gjë të tillë. Pra, në disa raste kanë argumentuar me argumente të sakta, mirë po ato nuk janë të drejtë për drejta lidhur me atë që ata pretendojnë. Apo janë të drejtë për drejta, mirë po nuk janë të sakta. Mirë, kemi disa hadithe me cilët ata argumentojnë. Është një hadith nga Uthman ibn Hunayfi, për cilën se një njeri i verbër erdhi tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, o i dërguari i Allahut, lutë Allahun të më shëroj, lutë Allahun të më kthej shikimin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, in shi'ta akhartu laka wa huwa khair. Nëse dëshiron, ta vonoj për më vonë lutjen, do të lutem për më vonë, do thot, dhe kjo është më mirë për ty. Do thot, nëse dëshiron, i fa mënyre bo sabër, dhe kjo është më mirë për ty. Wa in shi'te da'autu, e nëse dëshiron, do të lutem për ty, më njëherë. Kë njëri i verbër tha, ud'uhu, lutë Allahun, më njëherë. Në atë qasë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urdhëroi të merr të abdes, ashtu si që është më së miri, ti fal dy rekate namaz, dhe të lutej me këtë lutje, Allahumma inni es'aluka wa atawajjahu ilayka bi Muhammadin nabiyir rahma. O Allah, un të kërkoj dhe un jam kthyer tek ti nëpërmjet Muhamedit, profetit të mëshirës. Ya Muhammad, o Muhammad, inni qad tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi litqda. O Muhammad, un jam drejtuar Zotit tim nëpërmjet teje në këtë nevoj timen që ajo të më përmbushet. Allahumma shafi'hu fiyya, o Allah, ndërmjetësoje atë, do të pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për mua. Mirë, transmeton Ibn Majah. Përgjigja ndaj këtij hadithi, vëllezër, është si vijon. E para është se kemi mosfajtime dietarëve se a është i sakt ky hadith apo jo. Do thotë disa dietarë thonë se është i sakt, disa tjerë thonë se është hadith i dobët. Çështja e dytë është se edhe nëse themi se hadithi është i sakt, prapë se prapë në të nuk ka argument i
cili e lejon të vësulin në përmjet trupit apo qenjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse vetë fjala e njerëzit të verbër ud'u Allahe en ju'afiani. Fillimisht i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, lutë Allahun që më mëshiro. Pra, nuk është afru te Allahu me trupin e pejgamberit me pozitën, mirë po me lutjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse e ka ditë se lutja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shpresohet më shumë që të pranohet te Allahu, ndryshe nga lutjet e njerëzve të tjerë. Sikur të kishte për qëllim mu afru te Allahu nëpërmjet pozitës apo trupit, qenjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk kishte shku fare hiç te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po do të kërkon të afrim të Allahu, duke qenë në përmjet do të trupit pejgamberit, duke qenë shtëpin e ti, pashku fare të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe me kërku lutje prej ti. Qështja tretër se vetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i ka premtu se do të lutët për të, edhe pse e ka orientu nga ajo që është më e mirë. Mirë po kjo njeri nuk ka pranu tjetër, veç se që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të lutet për këtë arsye edhe është lutë pastaj për të. Çështja katërt, përgjigja katërt është se në këtë lutje që ja mësoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shaffi'hu fiyya, po Allah ndërmjetësoje atë për mua. Do të thotë, kuptimi është, o Allah pranoja lutjen e tij për mua. O Allah pranoja lutjen e tij për mua. Dhe po e vrem qartë as lezer se kjo interpretimi i kësaj se ishte tevesul me qenjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është tepër i pavend. E pesta, po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mësoi këtë njeri të verbër të thoshte wa shafi'ni fihi, dhe më ndërmjetëso për të. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë pranoje ndërmjetësimin tim. Do thotë lutjen time që ati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ti pranohet ndërmjetësimi dhe lutja e tij që mua të më kthehet shikimi. Mirë. Dyshimi i dytë vëzër që e sjellin është lidhur me rastin në kohën khilafetin e Omerit radiallahu anhu, kur e kishte goditur vendin thatësi e madhe dhe ishin vonuar të reshurat e shiut. Dhe Omeri radiallahu anhu ka kërku prej Abbasit agjës të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të lutej për shi. Transmeton Buhariu se Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu an, kur njerëzit goditeshin nga thatësirat e mëdha, kërkonte lëshimin e shiut nëpërmjet Abbasit, djalit të Abdul Muttalibit, për agjës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i thoshte, Umeri, Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina sallallahu alaihi wasallam fatasqiyana. O Allah, ne kërkonim tawassul, afrim tek ti nëpërmjet profetit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, do të thotë gjithsa ishte ai gjallë, dhe ti na lëshoje shiun. Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. Ndërsa ne tani po afrohemi te ti nëpërmjet agjës së profetit tënd sallallahu alaihi wasallam, andaj na lësho shiun. Thot transmetuesi, fejus kaun, dhe Allahu wa lëshon të shiun. Mirë, si i përgjigjemi këti hadithi, i përgjigjemi vlezëm nga dy aspekte. Aspekti parë është se sikur të ishte i ligjshëm, i lejuar të vesuli me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk do të shkonin prej ti, nuk do ta lënin atë e pasaj të shkonin të kërkonin të vesul tek dikush tjetër. Çështja aspekti i dytë është se kuptimi i fjalëve të Omerit radhiyallahu an, se ne kërkonim të vesul, afroshim tek ti nëpërmjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa tani po kërkojmë të vesul, afrim tek ti o Allah nëpërmjet agjës së pejgamberit ton. Qëllimi këtyre fjalëve është se ne shkonim tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjersa ai ishte gjallë dhe kërkonim prej tij që ai ta lutte Allahun për ne. Dhe ne afroheshim te Allahu nëpërmjet lutjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dërsa tani, përderisa ai sallallahu alaihi wasallam është zhvendosur në shoqërinë më të lartë, pra ka vdekur, dhe është e pamundshme që ai të lutet për ne, ne tani
kërkojmë nga agja i ti, Abasi radiallahu an, të lutet për neve. Pra nuk ka kur far argumente se ata thoshin gjatë lutjes së tyre, Allahume bijahi nebijike isqina, po Allah në lëshoshi në përmjet, apo për hatër të pozitës e pejgamberit profetit tënë. Këta kanë thënë qartazi edhe Hafidh ibn Hajeri, dhe i ka përmend në librin e tij Fethul Bari dhe i ka përmend disa transmetime të qarta lidhur me këtë. Është transmetimi i qartë ku Omeri pastaj i ka thënë Abbasit qum ya Abbas fad'u Allah. O Abbas, çohu lutë Allahun. Ngritun kam, të çohu shko dhe lutë Allahun. Dhe vetë Abasi, si transmitohet në disa transmitime, agja i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është lut. Edhe ka thënë, Allahume innehu lem janzil belaun illa bi dhëm. O Allah, ne edim se çdo bela as provë zbret vetëm për shkak të gjunaheve. O lem yukshef illa bi tawbe. Dhe ajo ngritet vetëm me anë të pendimit. O qad tawajjaha al-qawmu bi ilayka li makani min nabik. Dhe njerëzit po kërkojnë lutjen time drejtuar teja o Allah për shkak të pozitës time që kam pas afërsisë do thot me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me pejgamberin tën. Wa hadhihi aydina ilayka bidh-dhunub. Dhe këto janë duart tona që ti kemi drejtuar ty të mbushura me gjunahe. Wa nawasina ilayka bit-tawbah. Dhe ti kemi shtrir kokat tona, ti kemi nënshtruar kokat tona me pendim. Fesqina al-ghayth. Andaj na lësho shiun. Dhe përmendet se më njëherë do të qielli ka fillu, janë grumbulluret, sa malet e mdhaja, edhe ka fillu rënja shiut, edhe ka ndal bimet dhe njerëz e kanë t'i kalu këtë kriz të madhe ekonomike. Për dyshimet e tjera, vëllezër, është se këta argumentojnë me hadithe dhe ethere të cilat nuk janë as pak të sakta. Nuk janë as pak të sakta. Mirë. Undalim e këtu mjaftë për sot, Lazer. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka.